Po. O, o jemi në momentin e fundit, kështu që një pyetje krej telegrafike kështu shumë. Në lidhje me kriptovalutat, lejohet, ndalohet, nëse nuk keni ndonjë përgjigje, është e preferueshme apo jo? Po pse? Po na stink në ideal. Po <laughs> tash do Ashtu... të tani emision me mak për këtë. Në rregull, nëse nuk e shihni të është më mund të vazhdojmë. Ja, jo, definitivisht për... edhe mirë që e bën pyetjen, edhe është tim shumë bashkëore, mm -hmm. shumë e rëndësishme me u trajtu. që unë e jap për këtë është çka? Sistemi si mm -hmm. sistem i kriptovalutave, që është i ndërtuar në teknologjin blockchain. e që unë personalisht jam duke studiu këtë teknologji në raport me financa islame. Mm -hmm. Ëh, është një sistem shumë i avancuar, shumë i dobishëm për njerëzimin. Edhe kriptovalutat, të cilat janë të ndërtuara në këtë sistem, të cilat kanë prapavetës një projekt, një ide, mm -hmm. një një biznes uh, janë të lejuara, sikur se Bitcoini, Ethereum e të tjerat që janë edhe më vjetra, uh, për të cilave uh, është duke u zhvilluar një ide. Mhm. Mm -hmm. Kto lejohen, sepse për ne janë e, vlera reale. A ne pse janë gjëra numerike, edhe parat që i kemi tash në për kartel, ato janë vetëm numra. E pikërisht ky sistem ka ardhur me e e rregullu sistemin transaksional kur on ty të dërgoj 5 euro në përmjet i banking, apo me telefon, me mesaj, që ka ndodh, banka përkace i merë prej meje këtë shumë dhe ti jep ty. Sepse për ndryshe, online, kur bëhet një transfer, e njëti numër mundet me urujt edhe të konë edhe të këti, edhe bëhet rëmuj. E banka e bën tërheqen prej meje dhe dërgimin të ti. Tash njerëzit i kanë zbuluar një teknologji që nuk ka nevojë një palë tretë me marr prej meje me ti dërgu ty. Unë vetëm me ty në mënyrë të drejtë për drejtë mundemi me kry këtë transaksion në mënyrë shumë të besueshme. E kjo është vlerë se e bëhet më shpejt, nuk kemi nevojë me bë pagesa të tjera ekstra. Pra është një vlerë. Në kohën bashkëore janë paraqit disa kripto që janë thjesht veç balona, fluska, të cilat arritin arritin aty ku kanë vepëlsit edhe spekulimi i çmimeve për këto është i Nuk bën më udhën shumë pas tyne. Ndërkohë, ai i cili e beson këtë ide edhe e kupton atë projektin white paper që mm -hmm. që secila valutë ka, edhe i pëlqen ideja, fetarisht s'ka problem me investuar në to. A vesh pse po shkojnë krejt, peshohin të lëviz këto meme coins, shit coins mm -hmm. që i thojnë, duhet me pas shumë kujdes se ato janë thjesht veç eksperimente disa programerave, i kanë qitë disa numra, cindra miliona numra, edhe shojnë apo dhez, nuk për dhez, bëhen dhe ekipet mëdhaja të bojnë para dhe biznismen të mëdhaj, i bojnë levizjet, ose një tweet, i dikuj, një cicërim dikujt, ja e bëvlerën një një kriptoje, këty në gjanave du të mi u shmangë. Përndryshe, si sistem është i pranuar fetarisht, edhe shumë i dobishëm edhe